Organizimi krejtësisht i veçantë për të çelur sezonin turistik në Bashkinë e Valdejës do të vi përmes një reportazhi në emisionin Pusho Shqiptarçe të TV Channel. Së radhe jemi ndalur në një festë tjetër, festa e çeljes së sezonit turistik në Bashkinë e Valdejës. Një bashki që nuk përfaqësohet në fushën e turizmit vetëm me lumin e shalës, por me një pafundësi vendesh, të cilat mbeten ende të paeksploruara nga vizitorët. Aktualisht kemi 3500 turista në ditë. E ku ka më bukur se sa të promovosh në një mënyrë të tillë, ku pikrisht pranë qytetit dhe liçenit një herësh, të marrësh një informacion të vyer për guida turistike, gastronominë, traditet kulturore e të tjerë. Mësoni më shumë se përse duhet ta kemi në vëmendjen tonë Bashkinë e Valdejës, duke na ndjekur të mërkurën, datë 10 korrik, ora 21, në emisionin Pusho Shqiptarçe të TV1 Channel.